Ale jo që gratë të shkojnë në Vareza disa orë mbasi është falur gjenazja në Vareza dhe kanë mbaruar gjithçka. Lejohet, nuk ka si problem. Ajo që s'duhet ndodhi është kur njerëzit shkojnë në Vareza, s'duhet ketë gra me vete. Nuk duhet ketë gra me vete. Pra tradita e shoqërimit të femrave për Varrezat duhet të hiqet, duhet të largohet. Për shkak se kanë të shumë problematika. Më vonë, masi kanë ikë njerëzit, po mund të shkojnë, nuk ka se dhe problemi. Sepse mendimi më i saktë i dietarëve për vizitën apo vajtjen e grave në Varreza është që lejohet. Mendimi më i saktë.